Unë besoj që nuk është e tepërt që pavarësisht se na dëgjon gjithë dynjaja, t'ju them që ju lutem shumë. Ajo që kemi bërë për pjesën e atyre lejeve të lehta, po i quajmë, që nuk janë krijime volume shtreja, që nuk janë infrastruktura banimit të mëdha, po që janë nevoja imediate të qytetarëve që jetojnë, sidomos në zonat rurale, dhe që duan të bëjnë çdo një dhomë të rregullojnë çatinë e tjerë, shumë pozitive. Por, ndihma juaj për të identifikuar dhe për të neutralizuar çdo lloj punonjësi policia që ju shfaqet në për avli qytetarëve që familjeve që jetojnë në fshat është shumë e çmuar. Sepse fatkeqësisht ky fenomen ka ardhur duke u zvogëluar, po është problem. Akoma është problem. Që ju shkojnë për një avli dhe ju rinte koka dhe kuptohet pse. Jo e ke lejen, jo se ke lejen, jo të vërë. Janë në mënyrë të përsëritur, të informuar, të lutur punojësit e policisë përmes gjithë drejtuesve në gjithë këto vite, që të mos e shikojnë luftën me ndërtimet pa leje tek riparimet e vogla dhe tek shtesat brenda pronës për nevoja jo biznesi. Mirë po, dilte gjithmonë, jo po si ta interpretojmë ligjin, se tani që kemi bërë këtë, edhe që ka dhënë rezultate, dhe du t'japi shumë të rezultate, është shumë rëndësishme që çdo lloj sinjali që ju merrni për këtë, ta ndani me ne, ta ndani me ministrin, ta ndani me ministrin e brendshëm, sepse ne duam ta ndalojmë totalisht të fenomen. E dyta, tani, ne pagat kishin vendosur që t'i rrisnim pak më vonë për bashkitë, po duke qënë se kërkesa erdi nga, dhe nuk po bësha ka fare, po kërkesa erdi nga partia e punës, ku jemi të gjithë bashkë, atëre është dhe merita ju i kjo. Dhe nuk po e zgjas që them që kur ne japim fjallën e mbajmë, se pasaj hymë në teritore tjera, që në ndajt partia punës në dyshë, dhe këtë nuk dumë. Bol kemi partit ndame në dyshë, në tresh, në katësh, këtë partin e punës e dumë njësh, socialist, demokrat, këtu jemi për punë. Ajo që the për sistemin është absolutisht aja, dhe prandaj unë e përmënda sistemi italian. Për arsyet punës, gjëra që asë kam pasur nga të i di dhe asë kam pasur pëse të i di, i kam mësuar dhe në kohën kur ne në rafat kësia e tërmetit, e kam studiuar nga shumë afër sistemi italian. Është në radh par njeriu dhe është në radh par rrjeti i funksionarve dhe i vullnetarve. Në 100%. Nëse, dhe unë e besoj në 100% që në bashkinë e Pukës, mund të kishit pasur më shumë zjarë, se zjarë kanë rënë, por kam pas shtrirje, mund të kishit pasur shtrirje më të gjërë, nëse do kishit, nuk do kishit sistem. Dhe prandaj po e rikthehem për të thënë, ju lutem shumë, kuptoni një gjë, ne nuk evitojmë dot të pa evitushmen. Kur vjen puna, tek zjarët. Është e pamundur. Nuk e bën dot asnjëri. Askush. Përpara pak ditësh, çuam forca në Greqi, ato forca që ne kemi, për të ndihmuar në një situatë katastrofike.
nuk e pa evitueshmja, nuk evitohet. Por ama, është po kaq e vërtet që jo e gjithë njolla e hirit që kryon një zjarë, është e pa evitueshme. Perimetri mund të zvoglohet pikërisht sepse është sistemi dhe vatra të caktuara mund të mos kthehen në vatra problematike pikërisht pse është sistemi i sinjalizimit, i vendosjes mirë në lëvizje etj etj. Kjo është. Dhe e fundit që kam me që folim tani për pukën, dhe me që jemi këtu, kemi folë dhe për një tem tjetër. Dhe shumë shpejt, besoj gjatë ti muaj, ne do prezentojmë ato që kemi quajtur paketa e maleve. Është një program komplet i ri për të mbështetur të gjithë ata që janë jashtë dhe që duan ndihmë për të investuar në shtëpitë e tyre për të kthyer në sipërmarrje biznesi turistik. Kur them jashtë, ata që janë emigracion apo ata që janë në Tiranë edhe kanë një pasuri atje. Është një paket, unë besoj, pozitive, sepse kemi punu gjatë që mos jetë një gjë si tush pak, po është goxha e domethënëse, dhe pa tjetër që është një paket që duhet të përdorni ju, në kuptimin që duhet të shfrytëzoni për të inkurajuar më shumë edhe për t'i dhënë më shumë si tush shtys atyre që e kanë me dy mendje. Në theth me Benetin, më takuar një djalë që me biznesin në theth mban ndimon me lek motrën dhe vllajin që punojnë në Itali. Ai bën biznes të. Ata punojnë në Itali, nuk janë pa punë. Nuk ju del. Dhe thoshte, ju them për hajdeni më më theth. Hajdeni këtu, sepse kemi mundësi të zgjerohemi, unë kam nevoj për, na vjen zorë, se do dukemi si dështak. Është konkret personi, është konkret e familja, etj. Etj. Dhe ka të tjerë që nuk ju vjen zorë se do duken si dështak, po nuk i besojnë gjërat, mund të thonë që jo po bëhet, jo po s'bëhet, dhe prandaj shumë e rëndësishme që paketën e maleve ta përdorin si instrument kryetarët e bashkive, sepse i kanë kontaktin më direkt dhe kanë mundësi që të keni komunikim që është më nxitës.